Kam lexuar sepse nuk kam bisetuar me njërin me ata që sigurisht drejtojnë kombëtarën, por nuk duhet gabohemi në këtë përcaktim, sepse kampionati evropian mori një vulë në të cilën e përfundoi misionin e tij, që ne nuk e kemi arritur ndonjëherë edhe ishte e para. Ndoshta entuziazmi edhe populariteti i madh që gëzoi Shqipëria në atë aktivitet ishte shumë i madh. Por e lëm atë sepse është diskutuar shumë ky problem, për të mirë edhe për të keq, por për të mirë, sepse zakonisht kur fitojmë duhet të gjejmë të metat se sa të ngrëm në qiell dhe të lavdrojmë sukseset. Kërkesa shikohet në opinion, sigurisht edhe vetë drejtuesit, dhe disa herë kam dëgjuar dhe trajnerin që kërkesat për kampionatin botëror janë të mëdhaja, që mundësia për të hyrë në finalet e botërorit e të tjera si këto, më duken diçka shumë të nxituara, sepse ne me të vërtet kemi një ekip kombëtar, por ne kemi një mal, po pa maja, ne nuk kemi lojtar në të cilët të bëjnë diferencën e madhe, e atë diferencë që për të mos i përmendur tashti, sepse çfarë ka Brazili, çfarë ka Argentina, apo Spanja, apo tjere, kupton, ne kemi aktivizuar lojtar, shumë lojtar të të njëjtit plan. Dhe tashti në rrimet janë bërë herë mas herë. Sigurisht të mund mos jem dakord për disa ndrime, ose mund mos jem dakord që ne për kaq kohë duhet kishim vënë pikat në i për një apo dy sulmojës, që të paktën të bënin një seri ndeshjes të shikojmë se ku janë. To lloj pak naksie që ndodhin, unë them që trajneri merr përgjegjësit. Për këtë veprim që ndodh tashi, që thonë të iki trajneri, nuk thonë të ikin lojtarët, për asnjë lojtar nuk thonë të iki, o për trajnerin. Tashi trajneri ka marrë përgjegjësit dhe drejton ekipin. Në rast se ti si lojtar e vlerëson veten që duhet të luash, unë do të thoshja që ja ke shfusha, shpre aftësitë tua, shpre atë mendim që ke ti jashtë, po duhet të luftosh më rëndë. Unë për këtu i jap drejt trajnerit dhe nuk diskutohet që kjo është problemi tia, është puna e tia, dhe do të thonë ju që kur ka në njëherë, bie fjala, në nëse a i bërë një ndërim, ndërimi ishtë logik, bëhet i përshtashëm apo nuk bëhet i përshtashëm, por a ishtë logik se duhet në rohet. Gjaka nuk ka bërë gjithçka që të bëjë diferenca shumë të mëdhaja me lojtarët e tjerë. Dhe atje, po them, kanë një ekuilibër lojtarët. Kështu që nuk mund them sepse cilja është arsyeja kryesore, por jam i detyruar, jo i detyruar, po unë jap të drejtën trajnerit. Unë jap drejtën trajnerit. Trajneri e di atë punë, bile e mënyrën se si ka komunikuar gjithë tashti, dhe si komunikojnë ata që janë mrapa ti, unë mendoj që të drejtën ka trajneri. Për të folë me imtësi, nuk jemi në brëndësitë, sepse unë disa herë mund të kem takuar kështu rasi, dhe nuk kam bizetuar me të për idet që mund të ketë ai për ekipin kombëtar, ato që ka shprehur në teren janë problemet tjera, dhe cila është e ardhmja e këti fotboli, që ne tashti po e nuk duhet spekuluar me këtë që është rregulluar gjithçka, ka arritur kulmin dhe ne do të... Jo, nuk është kështu. Në rast se një Bullgari doli një herë gati ose Turqin, djerin vëndin e 4 në kamionat botëror, erdi puna që mas asaj pati shumë peripeci dhe sot ndoshta nuk arrin do të futet në këto. Apo jo, kemi një diçka. Me këtë përbërje që ne në kampionatin Europian arritëm si arritëm, por duhet të një që kemi bërë një gol. Atere, me këtë përbërje, po me këtë gjëndje, ne duhet që në kampionatin botëror të kemi sukses kur është në grupin tonë Italia dhe Spanja, jo pse t'i veqojmë. Dhe një rastësi mund të bjerë që ne të fitojmë me ato. Po është rastësia,
ne duhet të themi cila është rruga dhe cila është gjendja aktualisht, praktikisht, ekipi kombëtar, që ne e vlerësojmë për atë që erdhi deri aty, por unë mund të kem mendimet e mia. Katër ndeshje kombëtaria humb. A rrezikon De Biazi? Shiko, kjo për mua, si person, De Biazi, mas i maroj aktivitetin europian, mund të kishte lën ekipin kombëtar dhe të kalon të fillon të një pun tjetër, në një ekip tjetër do të ishte më pozitive për atë. Sepse faktikisht De Biazi, nuk them si dhe pse, po them që në përgjithësit ne shqiptarët i respektojmë. Po edhe ajo gazetarët e gjithçka mas gjithë atyre peripecive që ka pasur ekipi kombëtar, është treguar, domethënë, jo një kritikus. Edhe në raste kur ai ku duhet të kritikohesh ekipi kombëtar ose loja e tij. Ka ardhur një problem që tash ti opinioni, edhe pjesa e gazetarëve etj. Kërkojnë me insistim rezultatin. Mirë po të kërkosh rezultatin, duhet dish kush je ti dhe çfarë përbërish kanë ekipet e tjera që luajnë me ne. Ja është pak e vështirë. Dhe përsëri, 6 ekipet, duke mos parë Liechtensteinin që ka është pak më i varfër se tjerët, me tjerët përse duhet të invlesosh. Dhe duhet të thuash pastaj e para kush je dhe cim ke ti, cila është loja, domethënë që ti insiston për ta bërë dhe duhet fitosh. Unë praktikisht them, të kesh sukses duhet të kesh sulm. Ne fatkeqësisht këtë na duket sikur ne luajmë në pjesë të tjera, por ka një finalizim loje futbolli. Prandaj, në rast se disa skuadra që pa i përmendur kanë lojtar cilësor, as ata marrin përsipër jo të gjithë neshin, por marrin përsipër ato episode që i takojnë atyre, që janë të aftë për t'i bërë. Se në rast ai los me Ronaldo, ne luan me Messi, luan me tjetrin, është ndryshon problemi i pjesëve të tjera. Ata mulojnë shumë gjëra, lojtari cilësor, lojtari individualist. Ne kemi shumë vështirë të çajmë, domethënë kur jemi dhe kontrasbrit e kemi pak vështirësi ta bëjmë. Megjithatë këto janë probleme organizative dhe unë nuk them për këtë që ne humjet, ne trajnerët kemi vetëm një shok. Ai shok është fitoria. Shok tjetër s'ka. Kështu që derisa Biazi është pa shok. Nuk unë jo thash trajneri ka edhe një gjë tjetër. Ka një çamt në dorë që e merr dhe prej këtu ikën në një vend tjetër. Është njeriu që lëviz më shumë në detyrën e tij. Unë s'jam dakord me këtë dhe nuk ka pse t'ia bëj skuadra këtë punë, mendimi im. Dhe një diçka nëse los me Bosnjën, duhet dish që Bosnja ka një përbërje më të mirë se ne. Ka një futboll më të mirë se ne. Po, e them me garanci këtë. Nuk duhet të marrim ne qari se qarë po bëjmë. Këtu ka kapatë lëk dhe mëndimasi. Edhe është një dishka, akoma nuk ka dalë ajo era e kampionatit Europian për lavdrimet që ke bërë, sepse përsa i përket fushës, ti ke bërë një detyrë, për së bërë e detyrën komplet. De Biazi duhet ta pastroj rrugën vetë për para. Në rase i shikon që ajo ka pengesa, atëre ai duhet marri vetë vendimin. Këto arritje harrohen dhe kalojnë në histori. Se sporti është gjithmonë në vazhdimësi dhe të gjithë ata që luajtën, kontribuan, qoftë nga Federata Shqiptare e Futbollit, qoftë trajneri, qoftë lojtarët, edhe rezervat i duhen përgëzuar. Kemi një disnivel të atyre ndeshjeve me ndeshjet e tanishme. Për arsye sepse unë kam mendimin që elementi i cili është më i dobët dhe jo në atë formë që ka qenë në Europian. Përveç kësaj, mendoj që çështja e ekipit kombëtar ka një defekt të madh për arsye sepse lojtarët
janë të shpërndarë në për Evropë dhe nuk ka një bërtham të brëndshme për e quaj unë të futbolit shqiptar I cili të jetë, si me thënë, si një si plejad e cila ka kaluar dhe vazhdo traditën e futbolit. Okay. Natë, dhe pikërisht, kjo plejad që mund të ekzistoj është ajo që krijo edhe bazën dhe reflekset dhe kolektivitetin e futbolit. Unë këtë e shpjegoj me vendosjen dhe me aktivizimin e elementve jo shumë të përshtatshëm që kanë bërë gabime fatale në momente të caktuara të ndeshjes. Për shembull të marrim penaltin me Italinë. Si ka mundësi topi është duke dalë jashtë në korne afërsisht edhe mbrojtësi shkakton penalti. Okay. Debjazi ka aktivizu lojtarët më të mirë? Unë them që Debjazi nuk e di, ka parë, a i ka ndjekur, a i shikoh vetëm 4-5 dit kur grumullohet ekipi kombëtar, nuk e di në nxjerr dot atë konkluzion që cili lojtar është më në formë ose që e meriton për të luajtur në formacion. Por duhet pasur parasysh edhe një gjë që se ne kemi qenë sportistët, brenda sportit ka rryma të ndryshme. Sportistët janë një, si më thënë nga ana psikologjike, një person i veçantë, domethënë kur janë 11 skuadra. Kështu që në këtë drejtim unë shikoj që edhe nga ana psikologjike dhe nga marrëdhëniet sikur ekipi kombëtar nuk është në atë marrëdhënie dhe në atë organizim që ishte në kohën kur ne përfaqësuam në Francë. Po është larguar Xhaka, nuk grumbullohet Gashi, nuk ka ardhur Kaçe. Kjo pasaj vjen në atë që të thash unë, në çështjen e organizimit dhe të boshit që duhet ketë një ekip kombëtar. Se largimi këtyre është, do të thotë që ti, do më thënë, nuk e ke më atë kolektivitet, ose nuk i ke ato manovrime dhe atë pjesëmarje dhe ato interpretime që mund të bëjnë lojtarët me njëri tjetrin, se futbolli është reflekse. Futbolli shqiptar nuk ka talente. Ashtu si që nuk ka talente edhe ekipi kombëtar që ta marri përsipër skuadrën në momente qoftë vështira dhe qoftë edhe kur është në fitore. Unë them që futbolli ndodhet, nuk po them në një krizë, por ndodhet në rënje. Që unë nuk e shoh thjesht nga rezultatet, sepse rezultatet shkojnë edhe vinë, por më tepër nga mënyra se si po luhet. E kom njëk nga avrë edhe një neshe në Francë, kur lujtë e ekipi jonë këmëtarë, ka një ndryshim, drejtim të mënyrës së lujtur. Pra, me pëlqen gjithmonë që të luhet mirë futbol, ashtu edhe jo kod pa merit e erdhëm dire të, po, me tha drejtën kjo gjendje të ashishme të lej që ikë për një, e di më mirë dhe të ustaj që e ka morë për sipër për këtë punë, në edhe në mënyrën e lojës, jo thjesht sepse ka pas edhe mangësi që është e vërteta, në të se mjafton të ndryshoj një lojtar në ekip, prishtet të ekuilibri, po ka pas sa mangësi që mund të justifikohet. Por unë kam gullë përsëri në atë ide që se italiani është italian, kuptohet me këtë punë, ne edhe e kam vritin edhe në drejtim medjet, se pe e kaluj qik, shumë i mburim edhe e mburim vetën para kohë, keje, edhe kur vjen të shti në këtë loj rezultate, që për para Italisë nuk është turp të trafi Italisë, se shrafi dhe tjerë, por mënyre se si lujt, ideja për mu, për shumë se që pa desë, ideja më tepër e lojt në sulmë. Ashtu, do të ushë po, nuk ka element, të shi, a i ka dorë element, dhe shumë dhe po, si pikpamja, unë këtu këngur. Pse që e bukur fillimi,
se pat tendencë të lojë sulmuese me këtë. Po mund të humish, pa, ama luaj ke shpresë për të ardhmen, për këtë punë edhe ajo tash të shpreson edhe për rezultatin. Kjo është ideja ime. Katër ndeshje, katër humbje, a rrezikon Debiazi? Kjo është i çështja që ta shohë instanca më e lartë që është e futbollit ton, ato ta gjykojnë këtë punë. Unë me një pamje kështu edhe me thonë drejtën, mos më kërkoj që të jap mendim, a rrezikon apo s'rrezikon. Sepse e kam provu vetëm korrizë një neshë e humbur kështu, jo 3-4, por një neshë të humbur. Jam hek nga kombëtarja. Kështu që edhe në këtë rast nuk duhet nxitu. Mila të disa lojtarë kanë probleme, janë larguar, Xhaka, Gashi nuk është grumbulluar, Kaça nuk është grumbulluar. Çfarë ndodh? Nuk është klima e njëjtë. Kjo është çështje e brendshme e skuadrës, sa ai i ka bërë të ndërgjegjshëm lojtarë që të kuptojnë sepse grumbullohen 30, 11 do të luajnë për këtë punë. Nuk aktivizuar në neshet tjetër, për mund të aktivizohet në neshet tjetër. Nuk duhet pa interesi personal se sa interesi i përgjithshëm për këtë punë. Kontradiktat ndodhin disa herë mes lojtarit dhe trajnerit. Kjo çështje më së relatave që ka krijuar ai me lojtarët. Ora nuk ka njerëz të pagabushëm me këtë punë. Që flas, sepse edhe përvoja ime ka të regu që krasë mirëve, edhe kanë gabu. Mund të gabojnë në ineshë, mund të gabojnë në një ndërrim, si që janë to. Nisësh për mirë, nuk të del kjo. Edhe ai Debiazi nuk është i pa gabushëm me këtë punë. Po ka herë nuk të del në futbol. Duke menu që ishë lojtarë, është pare që të mirë kohë dhe fundë, stonon në ineshë. Nuk duhet të pap me një herë kështu. Shembuj kemi nga vendet të ndryshme, po mërë Gjermanët nuk të hekin do këllaj nga ekipi. Edhe këtu nuk duhet nëzitu. Nuk duhet nëzitu, se Shqiptari është shumë pretenduse. Ne pretendojmë që e në pëtë diqim në botëror, duhet titullin kampion të bote. Të shofim vetën, ai sa vlejmë. Unë mendoj që ekipi kombëtar pas Evropianit duhet kishe dalë me një analizë të thellësishme dhe të përgjithshme. Dhe të pasqyronte përpara opinionit publik dhe sportdashës objektivat dhe ecurinë e mëtejshme të këtij ekipi kombëtar. Një gjë e tillë nuk është bërë dhe s'bëhet asnjëherë, vetëm në intervista të veçanta të secilit që japin dhe kuptojmë se si është situata ose ecuria e një ekipi kombëtar si joni. Unë ndoshta s'jam dakord me shumë gjëra në ecurinë e ekipit kombëtar. Shikoj, po e them lehtë, të meta profesionale, jo vetëm organizative, por edhe profesionale. Dhe që ta mbyll me një shprehje të tillë që e kam qef, është kjo që kur mbytet tania nuk është faji pasagjerëve, po i pronarit dhe i kapitenit. Dhe në këtë aspekt, nuk është faji i lojtarëve, është faji i presidentit dhe i trajnerit. Këto janë disa holësi që një trajner, edhe pse ka bërë gabime, mund të mbrohet, siç po mbrohen. Po në syrin e një vëzhgusi të afërt, në syrin e një profesionisti, vren të meta dhe gabime të mëdha. Por që me një lehtësi dhe nënvlerësim të jashtëzakonshëm nuk i shfaqen opinionit publik, por e ngatrojnë opinionin publik. Pra unë mendoj që në periudhën e ardhshme duhet bërë një analizë e thellësishme të gjenden gabimet, të metat, ecuria dhe a është e drejtë një funksionim i tillë ekipit kombëtar. U mendoj që është lënë në hije kampionatin ynë. Dhe këtu është një gabim shumë i madh. Ne do vëjmë pasojat që në vlerësimin që i bëhet kampionatit ton. Dhe pasojat do vinë më vonë. Ka lojtar për kombëtar? Në qoftë se s'ka duhet përgatitjen, po duhet të kenë një model, duhet të kenë një perspektivë, duhet të kenë një organizim që secili lojtar që hynë edhe ai 50-vjeçari të mendoj që mund të arrinë ekipi kombëtar. Në këto kushte asnjë fëmijë nuk mendon
qytarinë e ekipit kombëtar. Kashet, Gaçi, Abrasi, Xhaka janë larguar nga ekipi kombëtar. Çfarë do thotë kjo për një trajner? Duhet bërë një analizë e thellësishme. Nuk mund të flasim se shumë lehtë mund të fajsojmë njërin ose tjetrin, mund të fajsojmë trajnerin ose lojtarët, por nuk zgjidhim gjë pa një analizë të thellësishme. Ekipi kombëtar është hermetik në këtë aspekt. Të gjitha gjërat dalin më vonë, masi ndodh një diçka, merren vesh dhe gjërat të tjera që nuk janë të pëlqyeshme. 4 ndeshje, 4 humbje, rrezikon tashmë De Biazi? Për mendimin tim, De Biazi nuk është treguar i mençur. Është treguar thjesht një trajner që do të bëj jetë sa më të gjatë me një ekip që mas evropianit ai e di shumë mirë ose duhet ta dinte shumë mirë që nuk do ta zotrohet dot më. Ai di çfarë shohun në vëzhgimin e, si të them, të shpejt, e di që shof dilemën e De Biazit si trajner dhe dilemën e një De Biazit tjetër që nuk është trajner. Kjo është dilema e ti, dhe po ti shofësh disa reagime që bën dhe vendime që merë më pas, unë nuk e di se nga dalin, se nga loja nuk i dalin, për ndrime me Italin. Gjithmonë është që diqme, dhe këtë e kam të patundur, të palëkundur, mendimin tim, gjithmonë ndrimet në ekipin kombëtar janë bërë të gabuara.